Por shtrejtohet jetesa. Patjetër. Përparim. Me rregull 3-shi, duke parë atë tabelën, i bie që nëse zgjedhjet do ishin nesër, po, ne do kishim rotacion pushteti. Po. Por jo domosdoshmërisht, faktikisht ato shifra kthehen edhe në votë. Po. Dhe prandaj e ceka dhe që parë, që mund të ketë edhe njerëz të cilët janë kritik në koncept me qeverinë. Po. Por sepse duan që këto rezultate më të mira, sepse nuk i pëlqejnë këto skandale etj. Janë kundër këtyre, por kur shkojnë tek kutia e votimit më pas, janë shumë strikt tek ajo pjesa aty dhe është tabela tjetër, ja. Anojnë pikërisht tabela tjetër, nuk ka marrë pra. Dhe tjetra që është akoma dhe më rëndësishme është fakti që disa herë më pas mendojnë, dakord, jemi kundër kësaj qeverie. Skandale pafund dhe gjithçka tjetër, po kush do na vi dhe hapi sy tek krau tjetër? Që edhe aty do shikojmë pastaj se çfarë mendimi kanë. Për opozitën. Dhe nuk dua që okay, pra edhe një herë sepse është një mendimi i kalcifikuar tashmë, 40-60 është qeveria Rama. Sa do të lëviz apo jo? Për mua ajo reflekton realitetin më absolut. 1% jo, në fakt kjo është pika më e ulët. Kjo është pika më e ulët. Si numër banorësh të ri, kjo është pika më e ulët që anojnë pozitivisht. Okej. Okay. Problemi është tjetër. 780.000 është pika më e ulët. Mbaje analizë